Policia vion operacionin e koduar Parts 28, pas 7 ndaluarve djem me styre 5 shqiptar dhe 2 të huaj. Sot janë prangosur një shqiptar, një italian dhe një maroken, në kërkim një kosovar, një sarandjot dhe një nga Kavaja. Policia areston dhe 3 të dyshuar të tjerë, që akuzohen se furnizonin me lëndë narkotike Teknofest në plazhin e Deli Sufit në Vlorë, fundjavën e kaluar në 1 shtator, dhe që më pas u konfrontuan me efektivët gjatë operacionit Parts 28, duke i kundërshtuar. Më herët ishin ndaluar dje në 3 shtator dhe 7 persona, 5 të huaj dhe 2 shqiptar, po në kuadër të këtij aksioni. Në total janë 13 persona të dyshuar, si të implikuar në aktivitet, mes tyre një shqiptar, një maroken dhe tjetri italian, kurse në kërkim janë shpallur dhe 3 persona të tjerë, një nga Saranda, një nga Kavaja dhe një nga Kosova, me këta dy të fundit që jetonin në Itali. Ata akuzohen se kundërshtuan me forcë punonjësit e policisë dhe agjentët e antidrogës në Vlorë, 2 ditë më parë, në datë 2 shtator, në plazhin e Deli Sufit, ku u shit droga e llojeve të ndryshme, teksa policia reagoi menjëherë në aksion. Në kuadër të aksionit për ngjarjen ku u kundërshtuan me forcë punonjësit e seksionit për hetimin e narkotikëve të drejtorisë vendore të policisë Vlorë, gjatë kryes së detyrës, në vendin e quajtur plazhi i Deli Sufit, u ndaluan konkretisht shtetasi me iniciale ID, shqiptar, shtetasi me iniciale MB, shtetas maroken, dhe shtetasi me iniciale MM, shtetas italian, njoftoi policia, kurse në kërkim janë shpallur shtetasi me iniciale AM, lindur në Kavaj dhe banues në Itali, shtetasi me iniciale SP, lindur dhe banues në Sarand, dhe shtetasi me iniciale AE, lindur në Kosovë dhe banues në Itali, teksa vion hetimi dhe kërkimi për kapjen e 3 të tjerëve, dosje e ka kaluar prokurorisë vendore për veprime të mëtejshme.